Prismus. Në emisionin e sotëm kam një klip të parë për atë që i ka humbur Shkodrës. Dikur një lavdi në trashëgiminë e Shkodrës, dikur një lavdi tregtare, ekonomike dhe turistike që është lundrimi. Dhe pikrisht si humbi dhe pse humbi, po njëkohësisht edhe sa i duhet sot spaku të lundrimit turistik. Do të flasim edhe do të shohim edhe pamjet, sigurisht edhe fotografitë e vjetra të kësaj trashëgiminie fantastike të Shkodrës. Se sa i duhet sot pikrisht një element i tillë i cili do ta zhvillonte, do ta çonte në mos lavditë dikurshme, në lavdinë e sotme Shkodër. Në atë krenari e cila patjetër që nuk duhet humbur, por që sot është kërkesë për të realizuar edhe për të përdorur në të mirën e një Shkodre sotme, tre, moderne. Klipi dytë është një intervist me doktor Erzen Koperajn për diskursin politik, për të folurën politike, për leksikun e saj, ndikimin në shoqëri. Në këto në qine sa vite shtetë shqiptare, kam fjallë nga 1920-a, dhe derin ditë të sotme, si është përdorë, qëfar burra shkanë qenë ato si e kanë përdorë, dhe një kohësish sa ndikon në shoqëri, ky leksik, ky jargon, kjo idiom politike, dhe një kohësisht sa shoqëria influencohet dhe çfarë influencon ajo, ku jemi në ditë të sotme. Klipi tretë sigurisht një klipi shkurt i imi cili tenton të kthejë edhe njëherë ose do që t'i kthejë fjalët e harruara, shpesh të përdorura dikur që është lutem, faleminderit, a ka mundësi. Ndiqeni emisionin, besoj se do t'ju pëlqejë. Prismus. Sigurisht që kjo është një nga pamjet më të fotografuara, më të konceptuara për bukuri, për njëkohësisht edhe për zhvillimin e një qyteti i cili në bazën e ti, të tregtisë të ti, të kreativitetit të ti, të volumit financiar dhe ekonomik, shkurt parave që nxirreshin, kishte këtë pikën këtu. Ku është ura bunës e cila tashmë nuk mund të konsiderohet e vjetër përveç atyre kambe. Ura e vjetër është shkatëruar, ajo pjesë e hekurave, edhe zëvëncuar me urë beli. Por aty në atë pikë, pikërisht në atë pikë, ka qenë zemra pulsante e tregtisë në përmjet lundrimit e Shkodrës. Shkodra në qovë se ka në një humbje të madhe, të jashtë zakonçme, financiare, ekonomike, e ka nga mungesa e kësaj zone. Sigurisht ajo zëvëncuar me zone industriale, gjatë kohës diktaturës, me fabrika dhe uzina që sot praktikisht nuk janë më, por asaj është mohuar pikërisht kjo zemër pulsante, ku ishte dhe pazari i madhë, me brënda ti Begjistenin, ku ishin magazet, magazinat e mëdhaja, ku ishte dogana, ku ishte pontili i vendosur në mënyrë harmonike, dhe gjithë pjesa e bunës dhe e liçenit, dalja e ti, e mbushur me anijet si datë prishtin ngarkim shkarkimin e tyre. Ishte një moment, sidomos nga vitet, mas viteve 20 deri në vitet 39, 40, ku bashkia e Shkodrës sigurisht ishte një nga më të pasurat në Shqipëri, pikërisht në saj të këtij pozicioni këtu. Në një moment të caktuar të historisë u ndërpre.
Undërprerje mas viteve 1945, gjatë diktaturës, gjatë izolimit, u prish pazarin vitet 60, u prish fare, i nuk ishte funksionant, po u prish, u shkatrua fare. U prish iniciativa private, u prish sasia e madhe e tregtis që vinte nga perëndimi në Shkodër dhe shkonte drejt Kosovës edhe në lindje, edhe e kundërt, e anasjellta. U prishin magazet e mëdha, u prish financa, u prishin. Sigurisht, interesi ishte i shtetit, tashmë nuk ishte më i privatit. U shkatrua iniciativa e një qyteti i cili atë iniciativë mundua që ta vendoste me anë të fabrikave dhe uzinave në diktaturë. Dhe sigurisht edhe atë e bëri mirë, sot nuk ka asnjërë, as tjetër. Pa tjetër që ka plane, plane për zhvillimin e këti pontili këtu, zhvillimin arkitekturor, afrimin me botën moderne, ka dhe port jahtes, ka dhe një model të ri të zhvillimit, po themi turistik, por ajo që është ndërprerë është lundrimi, dhe shpeshherë janë bërë plane, janë bërë nga më të ndryshmet janë hedhur, kujtohet një deputeti partisë demokratike që nuk jeton më, doktori Hoti, kishte një plan të jashtëzakonshëm për lundrimin e Bunës, bërjen e Bunës edhe herë të lundrueshme. Nëse janë histori të vjetra. Në planin e përgjithshëm të 2017-s nuk para përmendet kjo punë, nuk merret parasysh shumë. Por pa lundrimin Shkodra mbetet jashtëzakonisht e varfër jo ekonomikisht, por në bazamentin e saj. Ky është lumi i vetëm i lundrueshëm në Shqipëri. Është një dalje jashtëzakonshme e liçenit. Dhe ju shikoni një sipërfaqe të tillë qytetin e madh mbrapa pa një varg. Nuk ka mundësi sepse jo vetëm që pengojnë urat, ura e re është bërë që të hapet në ide, por ajo është një pengesë jashtëzakonshme. Është projektuar që të hapet në rrotullim, një model i vjetër por si kështu e kanë projektuar. Dhe mas saj është Dajlani që nuk let lundrosh. Praktikisht, si ky vend këtu, deri në derdhje të Bunës, në Adriatik, ndarja është midis nesh edhe Malit Zi, nuk mund të lundrohet, nuk mund të lundrohet me anijet e dikurshme, nuk po them tregtare, po turistike. Tashi po i kthehem kujdesit që bashkia Shkodrës kishte atëre për pikërisht këtë pikë. Një nga njerëzit më jetë gjatë në bashkinë e Shkodrës, si kryetari saj, ishte Zenel Prodani. Ai është një koloniar i cili kishte mbaruar shkollën e administratës publike në Stamboll. Dhe në kohën e monarkisë, mbreti, Zogu, nuk bënte zgjedhje për kryetarët e bashkisë. Ato i vendoste vetë. Zgjedhjet bëheshin për këshillin bashkiak. Dhe Zenel Prodani i takon që të bëj kryetarin e bashkisë të Shkodrës, masi kishte bërë edhe prefekt në vendet ndryshme, nën prefekti Vlorës, për shembull, ose prefekt ka bërë edhe në Berat, prefekt edhe i Tiranës. Vendoset kryetar bashkie një herë nga 1930-31 dhe një herë nga 1933-37. Ka bashkëpunuar, ishin miq edhe me një nga shkodranët e mdhejt financave, i cili ishte Not Shoba. Janë dënuar të dy në vitin 1925 nga regjimi komunist. Zenel Prodani njifet në Shkodër për rënjen dakord që varrezat e fushqeles të shkonin me mirë kuptim, me bisedë, të ato të komanes edhe hapin e ati sheshit aty. Por unë do të thoja një nga ato historitë si të zbulohen po të shkosh në arkivin e Shkodrës, e duke qenë se e kam drejtuar atë, mund të lexoj. Shumë në bashkinë e Shkodrës për këto 32 vite nuk interesohet se çfarë ka bërë bashkia. Dhe përmjet letrave zbulohet shumë njerëz se ç'bënin atë, çfarë investime ç'bënin. Si funksiononte ajo bashki. Shumë pak njerëz e din këto, dhe shumë pak njerëz, shumë pak njerëz i kanë parë ato letra.
Janë pak letra, po ato që janë, dokumentat bashkisë Shkodrës, si ka funksionuar bashkia Shkodrës. Unë jam një nga ato që me vëmendje shumë të madhe, me orë tëra kam parë duke zhvilluar bashkinë Shkodrës nga 1913 në krijimin e saj të parë, duke zëvendësuar beledien ose perlimtaren deri në 39-ën, 40-ën, 41-shin. Një nga veprimet e mëdha të Zenel Prodanit ishte kontrolli për mbi lundrimin. Bashkia Shkodrës jo vetëm që jepte me qira urën e Bacalekut edhe urën e Punës, merrte të ardhura prej tyre, por me ato pare mundohesh që të bënte edhe pastrimin e lundrimit. Aty në radhë mund të qëndronin edhe 10 edhe 15 anije, fuqia ekonomike e jashtëzakonshme dhe në doganën e Bashkisë Shkodrës, me njëherë në mënyrë të me njëhershme 7% i kalote Bashkisë Shkodrës. Pjesa tjetër shtetit edhe një pjesë përdore edhe për Ministrinë e Financave, financonin shtetin shqiptar. Por me atë 7% e cili kalonte automatikisht në Bashkinë e Shkodrës bashkën dhe investime. Dhe nga vitin 1934 dhe në vitin 1937, Zenel Prodani, Bashkia e Shkodrës, hidhte tenderin, adjudikat, se ne kujtojmë se kemi hedhur tendera vetëm ne sot. Ju ma kanë hedhur edhe ata. Edhe tenderin e bënin ke bashkia e dikurshme në sallë, në sy të gjithëve, publikisht. Publikisht. Dukeshin njerëzit. Pastrimin dhe sigurisht merreshin me qira draga, gërmuse dhe pastronin të gjithë koridorin ku do kalonin anijet. Normalisht dajlanet nuk mund të pengonin lundrimin, se lundrimi sillte të ardhurat jashtëzakonshme. Nuk mund të pengonte një dajlan ose një gjujtë e peshku lundrimin edhe nxjerrjen e financave të jashtëzakonshme që merrte bashkia, leqin nuk lejonte. Sepse lundrohesh, sepse ishte e lëndrushme dhe komunikonte deri në Shirok lundrimi. Ishte Shkodra e atërshme, e bashkisë atërshme, dhe këtë punë e bënde bashkia Shkodrës, nuk ishte nevojë për shtetin. Një nga investimet e tje ishte zmadhimi i doganës. Ishte e shtetit dhe magazat mrapa të bashkisë Shkodrës në mënyrë të koherente, në mënyrë të dukshme, se ishte në rritur transporti, volumi i transportit, i ka bërë prapë me tender bashkia Shkodrës dhe Zenel Prodani. Edhe në pankinat e peshkut. Nuk ka bërë vetëm atë, po dhe një pjesë të ndriçimit në Pontil. Po, ka pasur edhe ndriçim. Ka çuar edhe ujin, nuk ishte vëmë me ato puse që vinin nga lartë. Kujdese që ajo pikë aty të ishte një nga pikat themelore, që sot sigurisht ka një plan për të bërë, një plan turistik më tepër se sa ekonomik dhe financiar, po që sigurisht edhe kur është turistik, ndikon në mirëqenje në rritjen e Shkodrës. Rritjen e Shkodrës në mënyrë ekonomike dhe në mënyrë financiare qytetarëve të saj. Mungesa e lundrimit nga Pontili i Shkodrës, liçenin e Shkodrës dhe nga Pontili i Shkodrës, pikërisht ajo pikë aty ku ka qenë dogana, ku janë dhe fotografitë që keni parë ju ndërkohë që unë flas. Dhe përgjatë Bunës është një mungesë e pakuptueshme. Cili qytet do ta kishte këtë mrekulli dhe nuk do ta kishte vendosur në punë? Sigurisht e them të thojza, për punë dhe më thënë ta shfrytëzonte. Cili? Cili qytet në Gjermani nuk do ta kishte lundruar këtë vend? Dhe nuk ta kishte futur edhe në një disiplinë si Bunën, si Drinin andaj. Që të kishte edhe dy rrugë anash, jo vetëm për bicikleta, por dhe për makina. Rrugë panoramike, të jashtëzakonshme. Si ka mundësi që një bashki nuk mendon si bashkia e dikurshme, për të theluar, për çfarë duhet shteti? Shteti mase ka projektet e veta, po bashkia ka të sajat, mendon për zhvillimin, është menduar këto 32 vite, që ti kthehet jo vetëm krenaria, ma, por funksionaliteti. Së shështë e krenerie, ma është qështë e mirëqënje. Nuk shef nga këtu, deri në Shirok, një varkë që ofte dhe me velë. Sigurisht që qarkullojnë
ka ne traget vogël. Po as kërkush nuk nuk interesohet në bashkinë e Shkodrës këto 32 vite, 33 vete. As këshilli bashkiak, po sidomos ata që janë zgjedhur kryetar bashkie, mund të kenë propozuar 1 milion gjëra që si kanë realizuar, sigurisht. Gjën kryesore, të cilën e ka veçori i qyteti, ka të vetmin lumë të lundrushëm, ka të vetmin liqen i cili komunikon me detin, dhe komunikon edhe me një shtet tjetër dhe është liqeni më i madh i Ballkanit. Ka dhe një kështjellë fantastike këtu, që mund t'i lidhë të gjitha bashkë. Dhe mund t'jetë, jo vetëm atraksion, një jashtëzakonshëm turistik. Por, pavarësisht se i ka humbur fuqia tregtare nëpërmjet pazarit, mund t'ishte, normalisht, edhe një atraksion, një jashtëzakonshëm ekonomik. Sot ne duhet ta shohim në konceptet e turizmit. Por dhe për po ta shohësh në konceptet e turizmit, ky vend duhet bërë i lundrushëm. Këtu duhet kalojnë anijet vogla turistike. Duhet ndalen atje, duhet mbushen, qarkullojnë liqenin, ai duhet pastruar gjithmonë. Po, është pastruar dhe liqeni për të kaluar. Dhe duhet ketë edhe pika të ndryshme për të ndalë. Unë e di që ka plane, por duhet shtruar me forcë nga bashkia e Shkodrës, lundrimi në bunë, vendosja e pontilit dhe fillimi i turizmit liqenor, lumor, deri në daljen e famshme në det. E kanë bërë në 1935, e kanë bërë në 1936, e kanë bërë në vitet 30, e kanë bërë gjithmonë, është bërë edhe në mesjet. Pse nuk bëhet në 2020, në 2021, në 2023? Pse mos bëhet drejt viteve 2030? Për çfarë arsye? Po përsisht edhe njëherë, sikur këtë mrekulli ta kishte Tirana, kështu ta kishte lënë. Nuk e ka Korça, kështu ta kishte lënë. Bashkia e saj nuk do të ishte interesuar fare, ta kishte lënë pa interes fare, lërë të bëhet çfarë doj këtu. Kështu do kishte ndodhur. Unë kam për një përshtypje që nuk do ta kishin lënë kështu. Nuk do ishte e vërtetë kjo. Dhe prandaj vlen edhe në këtë rast edhe emisioni im. Miq të Prizmës, Shkodra e ka nevojë këtë. I kanë bërë një plan të mirë, shumë të mirë, ke ajo pikë që shikoni aty, është pikërisht aty ku lidhet ura e Bunës. Por duhet patjetër bërë plan i madh i lundrimit liqen, bun, edhe që lidhen me detin e Adriatik, me Velipoje. Është kërkes e kohës, është zhvillim i jashtëzakonshëm i qytetit Shkodrës. Kultura në atë vend ndryshon, nuk mund të kuptojmë për shembull Shakespeare apo Molière jashtë të periudhës së tij, por në periudhën e sikur ta zbritni për shembull në periudhën e Henri III Shakespeare, nuk do të kishte një Shakespeare apo Molière e tjerë jashtë periudhës së Luigi-t të famshëm mbreti diell, pra Luigi 16. Në këtë mënyrë pa dyshim që duket sikur nga pikpamja sasiore janë
shumë të pak. Hmm. Por ai që ne mund ta quajmë klasa politike, shumë më tepër për mendimin tim, edhe duke u referuar studimeve, shumë më tepër sesa klasa kulturore ose elita kulturore, ndikon në të folmet edhe të zhargonit popullore. Normalisht. Po të shim batutat e tyre, fillojnë edhe ka një lloj përhapje edhe ka një hon të madhe dhe njëkohësisht fillon e absorbohet. Po pasi vitet e fundit, prej rrjeteve sociale duket sikur ka vetë nevojë klasa politike ose zhargoni politik ka nevojë për atë që mund ta quajmë në thonjza pasifondet e shoqërisë. Nga një herë... Për të treguar, ndoshta gjithnjë e me lidhur me masën... Qartë. Ose është një lloj spira, një lloj spirance, kur të mungojnë idet politike. Pra ti mundosh të tregosh sa më shumë që afrosh turmave, aq më pak filozofi politike. Sigurisht, sigurisht. Do të thonë nganjëherë përdoret edhe me keqdashësi politike, marrja një lloj jargoni, po themi popullor ose folklorik ose si themi tash, nganjëherë nuk më pëlqen ti të përdor fjalën vul, po të masës po themi. Dhe e çon popull do të thotë. Popull do të thotë sigurisht, asnjë nuk është asnjë e interpretojmë, keq interpretojmë ne, po popull do të thotë, absolutisht popull, shoqëri, pjesë e shoqërisë. Dhe e çojnë nëpër forume kaq të larta ose e përplasin për treguar, si më thanë edhe atë që unë i them demokraci bazike, e marrin edhe e çojnë deri në po mirë Erzen. Megjithatë për të shtuar këtë që sapo thate, gjithmonë demagogët kanë përfituar. Normal. Kanë përfituar. Ata janë fituesit e mëdhej. Po, ata kanë qenë mjeshtrat e komunikimit gjuhësor për të mos thënë asgjë dhe për të tërhequr. Bile as propagandusët jo, demagogët, ata që duan ta përdorin në një përfitim absurd. Duan ta përdorin në mënyrë elokuencën politike, jo për të quar përpara. Eksakt, eksakt. Por për të tërhequr hunde rrëshjan në përgjithësi masën. Edhe në fakt është e çuditshme që këto janë në fakt njerëzit më efikas. Normal. Që kanë lënë gjurmë tek konceptohen si të suksesshëm. Suksesi po nuk po me që jemi deri diku po mundon ta kufizojnë aspektin gjuhësor. Janë njerëzit më të suksesshëm, pra idiomat e tyre gjuhësore zënë vend edhe ngulitin edhe kanë jetë më gjatë për kështë turmave që tërheqin ata për hundi. Apo së shë edhe koha e masivitetit edhe informacionit masiv të rjetëve të cilët pasta e shumë fishojnë, e akselerojnë, e qojnë deri në skutat më të vogla, ose të në pjeset më të vogla të shoqërisë. Erzen, kolegi Dashon, është problemi i madh i, jo vetëm i opinionit tonë, këti opinionit që po bëjnë, që sigurisht do të ketë brenda atë pjesë politike se cila nuk të ndahet dot, ajo edhe si kur ti tikësh, më thanë me 100 km në orë, ajo ka aftësi prapë të bëjnë 120, dhe të dali. Por si kemi evoluar në qëse konsiderohet evolim në parlamentarizmin tonë, në përdorimin e politikës, sidomos me krijimin e shtetit shqiptarë, qëfar keni vure e ju, më thanë, në përgjësi ne jemi të kujdeshëm të dy, edhe unë jam i kujdeshëm, por nuk mund barazohem në studimin, po themi, teknik të kësaj pune, në base bashkë mund të vizetojmë filozofikisht, por teknikisht sigurisht që nuk e një zotin, ka shumë vete. Si pas ju, si kemi ecur në të dojë drejtimi? Kur diskutuam me përpara, bashkë, pra disa ditë me përpara, në lidhje me gjuhën e politikës, më ndova që do tjetë diçka, pra duket sikur ne nuk kemi lëvizur shumë, sikur kemi pas një loj inercije në këtë një shekull e pak shtetë. Pra si kemi ndezur motorët, pas taj kemi lënë dyshezë, ose gjysë dyshezë. Kemi të pakten prej asaj që farë kemi mësuar në histori, duket sikur kemi qenë gjithmonë njësit që kemi kacafytur dhe kemi poshtruar njëri tjetër në debatet politike. Por ajo që farë vëre gjatë kësaj periule, duke parë, duke munduar të gjej një loj kronologjie në diskursin politik shqiptar, shihet që nuk ka qenë gjithë një kështu. Ma dje mund të themi që kemi një distancë me kaq shumë zhvillime, sa që po atjetër meriton, po mendoja një studim të hollësishëm e të mirëfillt, për të parë që nuk kemi qenë njerëzit që nuk kemi ditur të bëjmë debat. Aq më tepër, nuk kemi qenë njerëzit, ose përfaqësuesit tanë politik, nuk kanë qenë njerëzit që gjithnjë kanë munduar të poshtrojnë dhe fyjnë atë tjetëri. Sidomos, nuk ka tërhequr vëmendjen këto debatet politike
të zhvilluara atëherë kuvendin popullor, kështu ishte quajtur në periudhën 1920-1924, sepse këtu kemi edhe atë që mund ta mund të themi periudhën më shqiptare. Normal. Pothuajse nuk mund të thuash. Jemi në fillimet e krijimit të shtetit shqiptar. Edhe parlamentarizmit shqiptar. Jo vetëm kaq, por konfliktet janë kaq shumë të forta, kaq të ashpra, janë pra konflikte që shkojnë jo vetëm verbalisht, por konflikte që historia ne tregon kanë qenë dhunshme edhe madje edhe me atentate. Por ajo çfarë tërheq vëmendjen është mënyra e komunikimit. Konica përdor një shprehje në anglisht. Në fakt ja thot një diplomat i huaj për shqiptarët e asaj periudhe. People with tragic dignity, njerëz me një dinjitet tragjik. Pra njerëz të cilët janë në rrethana shumë të vështira, por gjithsesi kanë dinjitetin e tyre. Janë armiq, por në fund të fundit respektojnë njëri tjetrin në dinjitetin personal. Normal. Nuk bëhet fjalë, më kujtohet një autor francez i cili kur përshkruan Shqipërinë në veriut, thot ndër tjera që shqiptarit mundesh ti bësh çdo gjë, edhe ta suportoj në kuptimin mund ti marrësh ndonjë gjë materiale apo diçka të tillë, edhe t'ia hellësh edhe mund ta harrojnë. Por nëse e fyen publikisht me fjalë, atëherë atë e ke armik për tërë jetën. Normal. Gjë që duket një realitet komplet tjetër po ta shohim me atë çfarë ndodh në fakt sot. Por kam zgjedhur një prej debateve që kemi edhe personazhe të qytetit dhe figura shumë të eminente normalisht të qytetit të asaj periudhe, debatin midis Luigi Guracuqit edhe Musa Jukës. Luigi Guracuqi, një prej emrave më të njohur të opozitës asaj periudhe, edhe Musa Juka, ish kryetari i Bashkisë së Shkodrës e më pas jo vetëm deputet, por edhe ministri i brendshëm. Ministër i brendshëm. Musa Juka i drejtohet në fillimisht, madje lexon një telegram në kuvent të dërguar nga populli i Shkodrës për veprimet e opozitës. Dhe në fakt ajo çfarë bën përshtypje, pavarësisht është një njerëz shumë i irrituar me opozitën, edhe me deputetët e opozitës, që në fillim thot, i nderuar zoti Guracuqi, të nderuar deputet të Shkodrës që përfaqësoni orën e maleve. Pra, në këtë nuk pavarësisht se ka vërejtje, por si persona politik e me njëherë shpreh konsideratën e normalisht. Dhe ajo çfarë lexon ndër tjera, pra sepse nuk ka një nuk merret me një diskurs të vetin, por lexon për të treguar për të qenë sa më konkret, lexon disa telegramet që vinë prej popullit të Shkodrës, që ankohen për sjelljet ose për veprimet e pasojat që ka veprimet e deputetëve të opozitës. Përgjigja e zotit Guracuqi bëhet fjalë me 3 nëntor të 1923-shit. Thot, ajo që s'më pëlqen përgjigjen e zotnin Musa Jukës, e që duket në kundërshtim me parimet e opozitës, është ideja tepër materialiste që e frymëzon. E kjo punë çudit fort, mbasi e di se ndërmjet këshilltarëve të Bashkisë së Shkodrës, që i kanë për afër edhe zoti Juka, ka edhe njerëz idealist, gojën e cilëve nuk rrin as pak mirë fjala, teorina që u shifte që nuk do të realizoheshin. Apo më vonë, në fund të cilën, kur duket se ka pasur edhe replika, Guracuqi shton, po, opozita kërkon liri sa më të gjanë, por liri të vërtet për të mbajtur në fre me ligj të rrepta që të ndalojnë shkapërcimet e popullit dhe shpërdorimet e nënpunësve të qeverisë. Opozita nuk ka program, thuhet, po që ishin këshillat që bashkë me kritikat i ka dhënë parëshën qeverisë në gjitha degët administratës përveç se programa asaj, letë kundërshtohemi pra, i thot zotni Musa Juka, por me arsy letë kritikojmë, por kritikat tona të mbështesin mbi prova e mbi dokumenta. Pra, një lloj orientimi të qartë të diskursit. No. Jemi në pozicione krejtësisht kundërta. Normalisht. Por kur vjen çështja të diskutojmë, nuk e kthejmë një betejë personale. Normal. A kjo është tash? Kjo është tash një nga ato pikë kur ndan shumë në kohën e sotme edhe përpara kësaj kohe me diskursin e sotëm. Kjo bërja personale është retropolitike, erzen apo është
një mësim i kohës sotme. Në fakt, duke shfletu fjalimet më të njohura të zhvilluar në parlamentin shqiptar të asaj periudhe, shihet që ka një pikë kthese. Një pikë kthese që është pikërisht fundi i vitit 1923. Ku bëhet gati 1924. Por një pikë kthese ku për herë të parë në parlamentin shqiptar ndodh një po them një, më thonjë një incident, një lloj përplasje që vjen pikërisht prej diskursit të Fanolit, deputeti i opozitës në atë periudhë. Dhe në fakt po të shohim është i pari që e personalizon vend qendër të kritikës të tij ve pikërisht Ahmet Zogun. Edhe e quen shakagji për parimit, gjë që krijon në fillim aty përshkruhet, krijon hilaritet tek deputetët e opozitës, por krijon, si më thënë, edhe një zemërim tek Partia Popullore, tek deputetët e Partisë Popullore, edhe që bën që një lloj mënyre të ndërpritet për pak çast të seanca, edhe Fanoli kërkon një lloj ndjese për sepse u shmang prej asaj çfarë duhet ishte në vërtet diskursi politik. Në këtë mënyrë, më pas do të kemi sidomos pas rikthimit ose vendosjes së legalitetit, po pas vendosjes së legalitetit, më pas kemi po të vëmë re kemi fjalime, të cilat shumë pak përmenden. Por lexoja disa fjalime të zotit Mithat Frashëri, me fit li Bohovës, por fjalime të cilat mendon thua që si është e mundur që ne ka që pak e njohëm atë frymën e emancipuar nacionaliste. Pra njërës të cilat arrin të adresojnë krejt qartë të jenë orientuar dhe nivel komunikimi, se është tjetër nuk marë përsi për ti vendos ti vlerësoj nga ana politike. Normalisht. Po nga mënyra e komunikimit me përfaqësuesit e tjerë të popullit. Edhe nga mënyra e komunikimit me vetë në fund fundit me vetë opinionin publik shqiptar është do të thoya ekselente. Gjuha e përdorur, mënyra të shtjelluarit, mënyra të shprehurit në përgjithësi, edhe ajo që ne konsiderojmë tash jargon politik. Po i them unë jargon politik. Në fakt, më duket mua është më i qytetruar thjesht apo është thjesht më politik korrekt po themi. Kemi të bëjmë me qytetërimin e të folur apo politik korrekt. Ndoshta në mendje ai ka të flasë diçka tjetër, ndoshta edhe më të ashpër, por do që të jetë korrekt politik. Janë të dyja bashkë. Ka përshtypjen se siç thash, marr përsipër më tepër ose i kam shikuar më tepër nga ana gjyqësore. Qartë, normalisht. Marr them më tepër vin edhe si nivel formimi. Normal, patjetër. Kulturalisht pra, mirë, kulturalisht... Nuk ndoshta administratat e para të shtetit shqiptar mund të kenë pasur në punës jo ekspert. Por të paktën ajo çfarë ka qenë majën e administratës, ose ajo që ka qenë, si që quet, ajo që më që ditë është se pikrisht, pra bëhet fjallë për 1932-shin, e për shembull quet parlamenti, quet parlamenti sovran. Qartë. Jemi mbretëri. Monarki kushtetuese. Jemi monarki edhe quhet edhe edhe Mithat Frashëri e quhen se edhe me fit Beli Bohova që është ndër të afërmit. Qartë. Pra ndër përkrasjet më të mëdha të Zogut. Normalisht patjetër. Ajo çfarë më bën përshtypje është edhe diçka tjetër në raportet që kemi me sepse mund ta mendojmë që ka qenë një periudhë kur zërat opozitar ishin më të shuar, pra kemi pasur sigurisht pjesa e monarkisë 11 vjeçi. Kemi pasur një periudhë kur politika brenda të paktën kështu e paraqitojmë, sa më shumë që lexojmë thënë që nuk është aq e vërtetë, por duket sikur ka qenë disi e imponuar të ketë një lloj një trajtësie. Pra më tepër një anë pozitive ndaj mbretërisë, sepse zërat kundër kanë qenë përgjithsisht jashtë. Normalisht. Ose antizogistët më të mëdhenj kanë qenë jashtë parlamentit, po themi. Jashtë parlamentit, por edhe jashtë Shqipërisë. Normalisht. Ajo çfarë më bën përshtypje është pikërisht pas 1939-s, kur kemi pushtimin italian. Pra kemi qeveri të cilat ne mund të quajmë filo-italiane, edhe një prej çështjeve
normalisht studiuës historisë din shumë e mirë, një prej çështjeve që zëfill konfliktin thojza midis Italisë edhe Shqipërisë është pikërisht një personazh, Giovanni Giro, mm-hmm. që vjen për të ndërtuar strukturat e rinisë fashiste ose kuprën e rinisë fashiste. Balilave, ose. Edhe ajo çfarë bën përshtypje është që përkrasit e ideve fashiste nuk janë dakord me gjuhën që përdor Giro në Shqipëri. Mm-hmm. Kemi Mustafa Krujen ose Merlikën që më pas do të jetë kryeministër, kemi Ernest Koliqin që është më pas ministri i arsimit, edhe që e kritikojnë, apo madje një, po lexoje një shkresë të ministrit më rëndësishëm të asaj periudhe Botaj, që vjen edhe madje në Shqipëri për të krijuar një lloj mbrojtje, sepse në 1941-shin edhe 42-shin tentohet prej anglezëve të krijohet një lloj nga Jugoslavia të vijë një lloj grupet armatosur të krijojë një lloj, si thënë, kryengritje në territoret e veriut shqiptar. Edhe thot, nuk kemi ditur të flasim, thot. Mm-hmm. Kemi kujtuar, thot, se në shënime që i jep kryesisht harton me pas i entuziasmuar për lidhjet që ka me shqiptarët, pra harton edhe një manual se si duhet veproj administrata në Shqipëri, kryesisht në zonat e Shkodrës dhe Dibërs. Edhe thot, ndër tjera që nuk kemi njohur, si më thamë, mënyrën e komunikimit me ta. Pikat, se edhe ajo që formë tërheq vëmendin është pikërisht mënyra e komunikimit, pra këto njerëz e kanë fot një kod komunikimit, një kod që për ta vlen më shumë. Edhe ne nuk kemi qenë zot që të komunikojmë në kodin, në përshtatje me kodin e tyre. Dhe sigurisht kjo është normalisht. Po, edhe këtë e shikon si një prej çarjeve më të mëdha ose një, pse nuk ngjit. Eksakt, eksakt. Periudha e diktaturës dhe sigurisht në mungesën e plot pluralizmit edhe dhe të demokracisë, po them, në shprehje, po gjithsesi në diskursin politik. Pastaj edhe periudha e famshme jona nga 1991-shi, po themi 92-shi, me parlamentin pluraliste deri më sot. Zhargoni politik edhe përplasja në përgjithësi. Për të hapur si tema që sigurisht diskursi politik i diktaturës është ideologjik, është sot e kemi politik, po atëherë ishte edhe ideologjik. Rreptësisht ideologjik, bien gratë këni e. Por, gjithsesi si diskurs, i formuar si diskurs, në atë kohë edhe sot. Ndoshta jam edhe i gabuar, por ajo çfarë kam vënë në re, duke ndjekur, them që dy modelet, ne tek ne ndikuan dy modelet më të këqija. Modeli fashist nga Italia, edhe modeli po quaj komunist nga Bashkimi Sovjetik. Pjesët ideologjike. Të dyja kishin ideologji. Të dyja, pikërisht, madje një prej ankesave që ka Mustafa Kruja, është mënyra se si shkruen artikujt ideologjik në gazetat e asaj periudhe. Normalisht. Ndërkohë që nga ana tjetër kemi modelin e trakteve të cilat më ka bërë përshtypje. Dhe pamfleteve në përgjithësi që në fillim. Kemi dy qëndrime, në 44, në 45, kemi dy qëndrime. Qëndrimin e dy personale që përfaqësojnë edhe pavarësisht se të dy përfunduan të internuar edhe u dënuan nga regjimi, por dy pole, po them që, se si duhet ishte qëndrimi ose po i qëndrojmë diskursi politik ose komunikimi politik. Zef Mala e Sefula Malshova. Pikërisht. Zef Mala ishte për një po ta lexojmë për të mos arrit pra pikërisht për këtë periudhën komuniste të tij, sepse në fund është gënjehet dukshëm, por është deri diku idealisti. Normalisht. Edhe në fund fundit e ka një krejt kundërt, e ka një lloj ngjashmërie do të thoja me Padre Anton Harapi, i cili është kryetari i regjencës në 1944-shin. Gjuhet pra dima kur mbledhet regjenca gjuhet me top, si thon prej partizanëve dhe në fjalimin e tij nuk përmend, si thon tradhtar apo komunista apo se thon duhet luftojmë idet e bolshevizmes. Pra se kësi këta janë të atërit janë njerëzit tonë, se thon, nuk, pra nuk i për, nuk i përjashton. Si përjashton si shqiptar, po themi, as nuk i as nuk i shpall për kështu, po i thot sigurisht janë idet e bolshevizmit, janë të indoktrinuar, sigurisht. Ato duhen luftuar, më thanë, se ato që na gjujnë prap, se prap, se më thanë, po në qofë se sjarohen, do të kuptojnë. Pra, ishte krejtësisht kundra dhe këtë
këtë madhësi politike që si diskurs ajo runte, runte, po themi, pudorin e kësaj, sidomos shprehjes. Po ndërkohë që Sejfullah Malshova është të paktën i pari që gjej që fillon të përdor, si thon, tradhtarët e popullit, Jack Pierce-it, edhe që fillon qysh në fund të 44-s, avion me pas, si thon, bëhet edhe shef i agitacion propagandës, dhe me pas fillon të formsohet ai model që ne e njohim normalisht në fillimet e diktaturës. Që pastaj u kap në dorë akoma më në mënyrë më të në fakt në fund. Edhe nga vetin Ver Hoxha dhe nga vet tjerët pastaj mbrapa. Në vitet besoj që nga mesi viteve 60 kemi një lloj ndryshimi, do të thoja, ndryshimi në atë që mund ta quajmë ligjërimin politik, edhe atë që mund ta quajmë gjuhën e propagandës. Normalisht. Në mund vëmë re që për shembull shkrimet apo dhe diskutimet politike që kanë pasur një pjesë e përfaqësuesve të byros politike apo të komitetit qendror, sidomos pavarësisht se fjalimet e tyre janë tet ideologjike, por gjithsesi janë janë ruajtur për këtë. Jo vetëm janë korrekte. Sigurisht. Por janë edhe kanë deformuar, duke, duke përjashtuar disi. I vetmi siç duket liderat tonë kanë atë njësinë që çka përcejnë të dalin te kufirit që ka etika apo vetë pozicioni ku janë. I vetmi, po t'i vemre, i vetmi që te kalon këto është vetëm Enver Hoxha, që bën kështu shkapërcimesh, pra që mundohet... Se ai ja lejon të vetës, normalisht. Prej nivelit të gjusë politike, kaloj në një jargon popullor të marrë, se në batuta popullore t'i fu, se në fjallime. Jo në fjallime, po jashtë fjallimeve kishtë zakon edhe Mehmeti, po. Në, jo, në diskursin popullor, pra jo, po themi në atë zyrtarin. Është komplet tjetër, pra, se do të kuptojmë, ne jemi duke diskutuar pikrisht... Qarë. Gjuhën brenda institucionit. Institucionit, sigurisht. Atë të shkruajtur. Pra, shkruajtur, po edhe, normalisht, atë folurën brenda... Ne na kanë dikuar në idenë time. Në kongreset, në kongreset. Pa. Pra, një lloj mënyre të thash duke kontrolli, sidomos kontrolli gjuhësor, pastaj ideologjia, propaganda këto janë ekstrem, por po dalim jashtë, pra nuk jemi për të vlerësuar qëndrimin e tyre politik. Ajo sigurisht. Jemi duke qëndruar gjithë një tek leksiku, ke mënyra gjuha politikës. Në fakt na kanë ndikuar edhe dy periudha, periudha sovjetike, po themi edhe periudha kineze. Unë kam edhe diskurs prej ose të ditur relativisht mirë edhe prej babës tim, gazetarë të asaj kohës. Na kanë ndikuar edhe në të shkruajtur edhe në diskursin, në mentalitetin e asaj kohë, ndryshe ishin sovjetikët, ndryshe erdhi e kohë ndikimin e famshë të revolucionit kulturar kryetar në Kinë, u shkum pak në ekstrem edhe të prandaj edhe pasoja e 71, 72, 73, 74, është pasoja e madhe. Ishte një diskurs jo vulgar me kuptimin e vulgut, ishte vulgar në mentalitetin i jakobin të të shprehurës dhe të veprimit mrapa, një mënyrë e jashtëzakonshme. Por, ajo që thoni ju është shumë e drejtë, është rrujtur në anën e leksikut, është rrujtur në gjua, nuk kanë bërë gabime të mëdha. Për shembull, kanë qenë ndër gazetat, po, duke përjashtuar zëri popullit, që në fakt ka qenë organ i partisë së punës. Normalisht. Ka qenë organ mirëfilli politik. Politik ideologjik. Ideologjik. Sigurisht. Po të kemi parasysh gazetat saj periudhe, që në fakt kanë qenë edhe më, po them, më popullore, për shembull, Bashkimi apo Puna, kanë qenë shumë më të konturuara, më të logjikshme brenda aq sigurisht brenda kornizave që i ka lejuar kuaj. Sigurisht. Por nuk kanë pasur pra një lloj verbalizimi nuk ka qenë aq vulgar, nuk ka qenë aq i ulët, sepse në fund-fundit nëse ishin edhe një, edhe nuk mund ku do ta përdornin, por ajo çfarë ka ushqyer, në fakt këtë një lloj mënyre ashtu si politik edhe në gjuhë kërkoj ndjes, po them që politika jonë vjen të jetë pjellë e partisë punës. Sigurisht. Është një vazhdim, në mënyrë normalisht. Por pjellë jo e gjuhës së saj politike brenda institucioneve. Më tepër propagandës edhe filozofisë ideologjike. Është vimësi ose ka një limb me Kinostudion Shqipëria Re. Normalisht. Po ta shohim. Është i dokumentarin fillim pastaj edhe filmi, po që po ti bashkosh ja gati ja nisoj. Është një
jargon politik i ushqyer me batutat e filmave me partizan. Qartë, qartë. Me vazhdojnë, se thanë, sepse vetëm aty e ke pasur krejtësisht qartë, e daluar me figura dhe madje duke e dhenë edhe ngjyresa pejorative, se thanë kundërshtarit. Normalisht. Duke mos e hellur poshtë, si si që... Gati-gati kishte edhe kritikat e tipit t'il, mos ta i bëni ato Gjermanët fare, këshu se... Dhe e doli historia, me ka kemi luftuar ne. Vetëm te i trima, ta ne ishte trima më. Interesant. Apo se që thotë të piromani, se thanë. Si nuk gjithë me një balist simpatik. Gjithë shnosht e gjithë simpant... A duke ngërën pulla. Gjithë shëmtuar, si më thanë. Exact, exact. Normalisht. Edhe verbalisht. Kjo është ideologjia, në fakt asë politika nuk e bënë këta, po rënja në atës si quhet diskurs ideologjik të shkatron edhe në këtë dhe drejtimi. Dhe ju keni temë teori shumë interesante, shkatrimi i të dyja këtyre gjërave nga dy ideologjit, njëra fashiste e tjetra komuniste, ajo sa zgjati, po kjo që zgjati më tepër, kanë shkatruar edhe këtë lloj leksiku, po theme se këtë lloj ekspresioni, shprehje politike, shprehje në politikë, ose shprehje të politikës në përballje me publiku, nëse me popullin, në shoqërinë, si të duash. Në 92-shi, çfarë kemi bërë pastaj? Pas 92-shi, besoj. 91, 92-shi, po. Në fakt, parlamenti i parë pluralist. 91-shi, është. Dha një lloj shprehje. Është fatkesi, thuash që sot kujtoj me një lloj nostalgjie. Nostalgjia. Është vërtet. Përbërjen e parë të atij parlamenti ku pjesa më e madhe. Prandaj një lloj mënyre kanë qenë pjesë e nomenklaturës shtetërore. Qoftë politike, kishin një kostum në shprehje, domethënë, vishishin edhe qendrorin aty. I vetmi që e pa thyer ka pa qenë shkrimtari Diri Trepa Golli madje me një lloj me një lloj autoironie duke përfshirë edhe veten. Më pas, ajo që farë ndolli, ishte që kaloj për një situatet e cila kishte, se thanë, mundësin të ngjitej një hap më lartë, dhe normalisht të tërhiqte edhe shoqërinë shqiptare drejt një fryme, po themi, më bashkëpunuese, ose më pranuese për njëri tjetrin. E ktheu akoma më në personale, e ktheu akoma në... Tashmë, se më thanë... Për ne thash, nuk shkuam, madje, nuk ruajtëm atë nivelin, gjithë një thëmë gjusore, të institucioneve të kohës diktaturës, po këthim të ra me njëherë, të modeli Kino Studio Shqipëria Re. Pra, partizan e valista, partizan edhe... Jo, në kuptimin, partizan, se më thanë, për anën politike, po në kuptimin e... Jo, një përbalës ideologike dhe propagandistike, sigurisht. As kur gjohë, sigurisht që mund t'ishin fitimtarë partizanët, s'kisha një gjohë kundra dhe unë, mund t'ishin dhe ato. Po këthimin në ideologi, këthimin në propagandë, këthimin në mënyrë absurde pastaj të një diskursi i cili nuk ka fluiditet fare, po ka ju jeni i keqë, unë jam i mirë. Ata janë të gjithë të këshit me gjithë qatë keqë dhe me gjithë shfarë, qërë të kejnë edhe veshin edhe nuk e di, gjithë shah është keqë aty edhe këtu është gjithë shah mirë. Ndoni përshem... Normalisht një ndarje absurde. Po të hapim, po krejem një situat imaginaret. Hapim sot, apo e zëmë nesër që është dit e seancës parlamentare plenare. Sikur dalë Zoti Rama të thonë, gjene parë, fort nderuar Zoti Seli Berisha. Normalisht. Qëfar do të kishim bërë, do të kishim mbetur, mos kemi ngatruar stacionit. Jo, vetëm ngatruar stacionit. Ose në barë tjetër, me këpëtallet këtë që. Ose dalë Seli Berisha. Të thonë, fort nderuar kryeministër, fort nderuar zonja kryetare parlamentit, shumë nderuar, se dhe nuk e... Ato që keni thonë, i keni gabim, se dhe ne nuk jemi, ashtu si që thotë Gurakuqi, Musa Jux. Exact, exact. Merëmi me argumentin, se dhe. Jo me personin. Jo, e nuk i thotë, sepse nuk është marë personalisht, e? Qartë, normalisht. Musa Juka e ka fillu, se dhe në fort nderuar Zoti Gurakuqi. Jo, nuk janë marë personalisht, nuk e kanë bërë personale. Po kjo mos ka lidhe me atë që shpesherë në popull i bijet shkurt këti diskursi dhe qua që ka. Ka njënë burra në atë ko. Nështë nuk kërkon në i studim ka qëtë malë, aty po është dhe nuk ka kohët meret me këte që po bizedojmë ne, i bijet shkurt. Burra janë dhe sot, sigurisht, nuk ka si kërkush dyshim. Biologikisht.
Po biologikisht, sigurisht, po burri çfarë reprezenton? Jo me fjalën e patriarkalizmit edhe dafalin, si më thanë, un jam, si më thanë, jam pro barazis gjinore edhe jo veprimeve të cilat e nxjerrin, si më thanë, patriarkalizmin, sikur të jetë fitimtari më i madh. Jam sigurisht patriarkal pak edhe un, në disa gjëra, por sigurisht jo i kësaj filozofie. Por ama me fjalën burr nuk kuptohet pjesa e mbajtjes fjalës. Pjesa e drejtimit me kulturë dhe me edukatë, drejtimit me si duket tu ka marrë fund edhe diskursi poshtë. E kupton që Erzen, nuk ka më as lutem, as faleminderit, as kërkoj të falur për sepse prej temës që diskutuam më përpara, mbjen një në sy një status i një portali që kryesisht ka nota humoristike. Normalisht. Por që jep një të vërtet, me pak rreshta jep një të vërtet të malle. Thotë se ndër tjera, statusi shkruan, se thonë, u ngrita në mëngjes, u lava, u vesha shik, u tha gruan, gruaja pa thot me çudi, u tha kalamonin, kalamonin pa çuditshëm, u ulet e kafja lagjes, i tham kamarierit, faleminderit, kamarierin pa çuditshëm. Shaf policin në rrugor që armëshemas kazanave, i bëj me dorë, i tham, hajtë se allë gjohë se ma vend në i gjohë pa problem. Allë e thëtë më pa që diqëm, shkoj në trafikun e Tiranës, se thamë nuk i bia si njëherë Boris, kisha ullë gjamat, allë po pritësha me qëtësi, shkoj në punë, i thëmë gjithve, lutëm e falemnerit, më thëmë, që të kanovë? Që a di pa shmëram, doktor Ali Mehmetin e zipse. Na, e zhe dukum. Normal, normal. E status, kur ishim për primaret, kur një prej kandidatve për primaret në Tiran, ishte dhe një doktor që e kemi njohën periullën e pandemis, edhe një njëri, një djallë njëri për mendimin tim personal, shumë fisnik, shumë i qetë. Qartë, qartë, normalisht. I pa tensionuar, pra, dash pa dash politika ta përcjell. Ose i shtensionuar. Po, i shtensionuar. Po, as një lloj nevoje për të fyer tjetrin, ose për ta zënë keq tjetrin. Madje kur ka qenë një grua, një zonjë, që donte të konkurronte në primare, edhe besoj ka qenë tek emisioni Opinion, u kriju një mundu të afynte, në qëndërëj krejtësisht, si më thonë, me një loj qëtësijet krejtë qytetare, edhe pa ju këthy, pa pas nevoj me ju këthy me një herë. A janë sukseshëm të njërës? Bëjnë përpjet, thonë nga jugu këshu? Nuk, normalisht që tek ne nuk bëjnë përpjet. Nuk janë njërësit e sukseshëm, por... Shembull jashtë. Pra, në qëse do kishim një klasë tjilë politike, imagino se si do të ishte, pra nuk besoj që do të kishim këtë agresivitetin. Besoj se edhe në botë ka luajtur pak kjo, nuk jemi madhe në botën e qytetrume, por ruhet. Por unë barazi janë... Ka them një shembull të botën, pa tjetër. Në qo se më lejon, sepse u zjadha si shumë. Pikrisht, disa muaj më parë, në Angli, Boris Johnson dhe dorëheqe. Në seancën e fundit, është bërë pak virale në rrjetet sociale, por... Për anglesit ka qenë një teprim. Një prej deputetve kundërshtar ti, i thot Zoti Johnson, thot, kam frikë, thot, se gjithë një pjesë e mire premtimeve që keni dhënë, se thanë, nuk i mbajtë, dhe kjo është arsyeja kryesore që po ikni. Edhe Zoti Johnson fillon e i numëron gjitha që farë ka bërë, dhe thot, unë këtu po e la, edhe përdoj një shprej e pra në anglisht, jo, pra, normalisht që diskursit tje është për anglisht, përdoj një shprej, hasta la vista baby, i ban me dorë. Në qoftë se ka marrë kaqë shumë klikime dhe kaqë shumë, se thanë, like prej shikuese ose prej ndjekësve jashtë anglisë, në Angli ka qenë një sjellje që nuk është përkrahur, ose nuk, jo vetëm që nuk është përkrahur, por mjaftë periodikë është kritikuar, nuk mund të lejosh, përdojsh batuta tila, si në rrugë, edhe në parlamentin anglesë. Sigurisht. Kështu që në këtë njërë, po atyshim këto batutat që përdoren të këne, të bëjmë më të zise se... Se puca. Apo mua, të thot, mua dhe grua stime, i ha të qëstuet, nuk është qështje
ky lloj diskursi prandaj desha tash jemi në fund si domethënë të intervistës unë e quajta nga populli që thon është domethënë kanë qenë burra. Ja burra janë edhe sot sigurisht. Por unë po shkoj deri në atë pikën që po guxoj erzën, se mos guxoj më anë, nga ëndra nuk është se po na gjen gjë e madhe. Maksimumi mund të rrëzohemi nga shtrati. Problemi është që në botë i thonë gentleman, mund t'i thuhet edhe gruash, gentil burë bujarë, po them, gentil, e përdorim edhe ne këtu. Besa duket koha sot, diskursi i koha sot me i kanë gjerë jashtë formën e këti lloj njeriu, sepse ai edhe fletë mirë. Ka diskurs gjuhësor, leksik të mirë, ka djenin të mirë, ka respekt për atë që po fletë, por kryesisht, këtu jemi një mend e erzen se kemi bërë mira biseda bashkë, ka respekt për veten. Pa tjetër. Po s'pate respekt për veten, nuk kesi si t'kesh edhe për atë që ke përballë. Këtë e bëjmë shpesherë gabim edhe ne, dhe më thënë, unë jam pjesë e medjave dhe ju jeni pjesë e medjave prej kohës, prej 30 vjetësh edhe sigurisht kjo është edhe shpërndahet. Ky lloj leksiku, ky lloj jargoni, ky lloj idiome e jashtëzakonshme, shpërndahet edhe në media, është kënë. Është sigurisht që është kënë. Edhe këtu tash unë mundem me guxuar me thënë që shikoj se po fillojnë me mungojnë gentlemanët. Po mungon njeriu i cili sigurisht ka në leksikun e vet shprehjet e edukatës edhe nuk do që të zhbalancohet. Ju përmendët doktorin, po ka edhe të tjerë si doktori shumë. Që durojnë në mënyrë të jashtëzakonshme sepse sigurisht sillen si gentleman, sillen si njerëz, si në fakt përmendë pra edhe efekti sigurisht ka edhe të tjerë, kemi edhe nga e majta, nga e djatha, ka kudo, absolutisht. E kam fjalën për të dalë ajo çfarë tham që në fillim. Qartë. Që në sa rrezaton shembulli politikës. Normalisht, patjetër. Ai është shkruar, padyshim është shkruar me humor, nga një portal. Po shumë e vërtetë. Por e mora e lexova si shembull për të treguar që dash po dash influencon sjellja e një politikon influencon dukshëm normal. Tek shoqëria. Dhe në këtë pikë ne jemi po këtu duke kaluar tek ajo tek gentlemanët çështja po ta shohim nga ana e psikanalizës pikrisht Erich Fromm një prej po e përdori një shpesh drivilluesve të ideve të Freudit. Normalisht. Thot ndër tjera që toni agresiv i shprehurit është elementi qartë i frikës. Normal. Pasiguris, edhe këtë nuk duhet ta them si thënë, por edhe inferioritetit. Normal, po atje. E sigurisht që është. Ne e ndjejmë edhe ke vetja jonë nga njerë kur na del një diçka e tjilë. Erzen, falenderoj shumë edhe për bisedat tona, sigurisht do kemi në raste tjera, dhe sidomos për trajtimin e një lloj teme të tillë. Duke disa masive mund të jetë sa intereson, por dikujt duhet të interesojnë dhe do të interesojnë seriozisht, sepse ajo zhbllokon edhe situatën në shoqëri, e bën më të butë atë, më të diun si më fluide, më rrjedh më lehtësi. Nuk e di, ndoshta duhet të kthehem edhe një herë fjalët. Faleminderit, lutem. Patjetër. A ka mundësi duhet të kthehem edhe këtë? Falenderoj, Erzen, falenderoj për ndërhyrjen. Faleminderit. Miq të Prizmës, sot sigurisht duke shkuar në një rradhë e cila duhet të jetë e shkurt, e shpejt, për fat keq nuk është e tillë. Me një, po themi, sasi njerëzish impresionante për kohën. I çmësuar edhe duke majtë rradha prej vite e vitesh, po duroja. Se rradha ishte e larmishme. Dikur në diktaturë kemi pas veç burrat e veç gratë, kurse kam kuptu në njerë. Pse rrinin veçmas burrat dhe pse rrinin veçmas gratë. Për arsye e linin kështu. Nëse të shihen gjithë grumbull, sigurisht është edhe kop. Flasin për tasin, lurasin. Edhe
sigurisht demonstrojnë edhe njëherë padurimin, njëherë mërzitjen, njëherë vedetalljen, sarkazmën, groteskën. Ka shumë forma që dalin rradhë. Por nuk desha të flas për këtë. Po dëgjoja në përgjithësi se si flitet, kush është edukata e sotme e të folurës. Dikur na kanë mësuar që të themi të lutem. Ka mundësi, faleminderit. A mund të bëj një pyetje? Ishin shprehje, jargoni, cilët duhet i përdorje, se për ndryshe edhe merje kritikë. E ndi që ka qenë diktaturë, qartë. Po këtu nuk janë produktit diktaturës, këta janë përpara diktaturës. Është pjesë e edukatës. Komunikimin ke sportelet ishte i lahtashëm, i tmerrshëm. Nuk ekzistonte asnjë diçka e tillë. Shi nga kjo anë edhe në anën tjetër. Dikur afrohe. Thash, po bëj të edukuarit. Nuk e se unë jam i pa edukuar, por i çmësuar me radhat edhe me sportelet, sigurisht mund të të bëj pa edukuarit. Po, në ato raste, e mblodha mendin top që do të bëja të edukuarin e dikurshëm, edukuarin që duhet jetë i gjithmonëshëm. Afrohem ke sporteli, dhe i them, asaj zonjës, vajzë, përshëndetje, nuk e qoj kokën. Durova, thëm, a ka mundësi, mundem, e qoj, po së, zëtë një, thëtë, urdronë. I them, që ishtë. Edhe njërë tjetër, a ka mundësi, qëfar kërkoni për me, po më shifte këshu. Po më shifte në një dyshim më zvalë këj potalët, më thotë për të një minutë që për kërkonte, diqka. E të më falim ndirë, rofsh. Kjo ishte shtesë, demokracie. Ktheu dhe njërë kokën, po shikonte e kam seriozisht apo nuk e kam seriozisht. Në që fse ka mundësi, të mund të shtohet edhe kjo. I gjithë jargoni ishte gati i pa dëgjushëm për këtë vajzën. Dhe seriozisht ajo po bësh gati të më thoshte ti, zotni, po tallesh me mua. Dy mbrapa kishë njohur. Njeri po qeshte, kështu si në nëzë. Unë po bëja të edukuarin. Po bëja kaj shumë të edukuarin sa gati po dukesh si i pa edukat. Nëse ma zgjidhi problemin, morat e dokumentin që kërkoja, plëcova dhe atë formulare që po kërkoja. Në mjeni shumë e sjellshme, ju falenderoj edhe njëherë. Falenderit, dalë. I katërt në radhë, mas me, ishte qenë një kolegi jemi dikurshëm, i sportit. E më thotë, Bektesh, që bënë e thotë, në dhe leksione, apo e ke seriozisht kletë këshu vazhdimishti? Jo, më në thëmë, nuk, në basë edhe nuk flasë këshu vazhdimisht. Po kështu duhet folur vazhdimisht. Po ku kamër sot të të me folë, kështu t'ja vërre. Se si drejtojnë, si flasin, qëfar veprojnë, si në të anë dhe në anën tjetër. Se nuk mund të themi se si dhe në keqë vetëm punojësit dhe zyrave. O si dhe të keqë edhe qytetari normali. Ka harruar regullat, normat, etikën, edukatët. I ka harruar gjitha. Edhe ajo që duhet themur është ku ka humbur. Ajo e famshmja të lutë. Ku është strukur e famshmja faleminderit? Ku është strukur, ku ka shkuar? Një e famshme tjetër që është përdorur shumë. Sidomos në Shkodër. A mundem. Merënin leje, mase kjo nuk eksiston në Shqipëri, nuk e din që formë mund tjetë atje. Ka mundësi, po, a mundem, ka mundësi, edhe këtu është përdorë. Ku kanë shkuar? Ku ka humbur tokë fjalëshi ose aji zhargoni, ju lutem? Ku është? Nuk është e vërtet që gjitha këto kanë humbur në botë, jo, së është e vërtet, absolutisht.
të shkosh në përzyra, në për institucione, në Gjermani, bje fjale, po dhe në Itali, sa do të vogla qofshin, po dhe institucionet private dhe të shtetit, ekziston kjo, ekziston tren, ekziston tramvaj, ekziston, nuk e di, ke taksisti, ekziston kudo. Ku ka numër këto kene, ku shi humbi, ku kanë shkuar? Çfarë të keqe i bën një njeriu? Ajo e përditshmja, e përdorshmja, në mënyrë shumë korrekte, të lutem. Ku ka humbur? Pse nuk përdore? Pse e kanë shpallur armike? Si ka mundësi që i neverit fjala faleminderit? Shumë të faleminderit. Edhe një tjetër, mas kësaj faleminderit ju. Ku ka nikur? Si ka mundësi që të shkoj deri në këtë pikë? Po thuaj një pjesë e madhe e shoqërisë. Kanë mbetur shumë pak dhe ata duken keq. Kanë mbetur shumë pak njerëz që flasin në një edukat të tillë, me një jargon të tillë, edukativ, etik, moral, të kulturuar. Dhe ka ardhur dita që ato duken keq. Unë atë radhë u duka keq. Më vjen keq. Miq të Prizmës, sigurisht që ne në 45 vite u kthyem në një shoqëri e ideologizuar. Çdo gjë shifesh në ideologji. Çdo pjesë e politikës, e historisë, gati edhe matematika, shkolla, universitetet, kishin atë që konsiderohej boshti ideologjik. Më kujtohet një herë pa u bërë i ri, isha koma pionier, për sigurisht nuk isha krejtësisht i vogël, isha 12 vjeç. Po shikoja atë, në Shkodër i kanë thënë hoke e boje, po shikoja kështu, kishte mbet një fije boje, dhe shkëputen një dy pika boje dhe ran shumë pak në bluzë, po ishte e zezë ajo, ran ke shalle pionierit. U bëra edhe pak në fytyrë, por në fytyrë pastrova. E shof shallën e pionierit, a ishte bërë për faqet zezë. Nëse e pështolla, futa në çantë, s'kisha ku gjeja shalë tjetër, u futa. Edhe, normalisht shkova në shkollë dhe i them, asaj, mësuesës kujdestare, kështu kështu ndodhi edhe, prandaj jam pa shalë. Nëse futemi aty, ka qenë zakoni i udhëzave të pionierit, kishim udhëzë pionierit. Janë viti i largët, viti 70, 71. Kishim edhe drejtuesin e pionierit klasës, 12 vjeçë. Sot, nështë 12 vjeçët janë më të zgjuar se sa ne në atë kohë, por gjithsesi 12 vjeçë ishë. Fjala e parë, kur futa në klasë, u dhejtë se pionierëve. Ku e ke shallin e pionierit ti, pionier Bekteshi? E them, kështu. Jo, more, thak, ne do t'a hedhësh ti? Nuk du t'ja hedhi, thjesht e kam bërë me boje, kam edhe këtu. E ke bërë me boje me qëllim që mos t'a vendosësh, je nga ata që nuk ke dëshirë të vendosësh shalin e pionierit, gjakun e partizanve. Që gjakut e partizanit me i thëmë, ma shba me boje, i kam thënë në mësusës kujdestare. Shiko se du t'a shtrojmë të t'ke organizata pionierit. U këthyve gjithë shalin ideologike, zdu t'a vazhdojmë më sepse ishte një marzije saj kohë, nuk ishte vetëm për mua. Këthenin me njerë në predispozit ideologjike, jo politike, ideologjike. Me këtë talë është ti, pëse nuk e vendohës shalën e pionierit, nuk respekton gjakun e partizanve, të rënve, tjera tjera, ideologjie plotë, të këthenin armik. Qëfar ndodhë sot? Sot, 33 vjetë, gjithë shka është këthyrë në politike. Kalon një vinç, fa kalon një makinë me një vinç shqipër eskavatorë, nuk llogarit lartësinë edhe e merr përpara këtë një mikalim për njerëzit në Baçallek. Rrëzohet,
e keni parë gjithë. Njoftimi policisë ishte i paqartë njëherë, sepse do ta kishin thënë këtë punë. E nxorën disa portale. Çfarë lexoje në portale? Kështu i bën punët filanja deputete, kështu janë punët e filanëve parti, këto punë bëhen, rrëzohen, do mbysin njerëz, ata kanë qëllim të mbysin njerëz, prandaj i ikin njerëzit nga Shqipëria, sepse bëjnë kështu punësh. U politizua në mënyrë vertikale dhe horizontale një rast që ndodh kudo, çdo idioti dhe në Gjermani. Një person i cili nuk llogarit lartësinë prej 5 metra së gjysë, nuk e di sa është. 4-8-10, 5 metra, 20, nuk e di sa është. Qonë lartësi, sigurisht që do të prishi, do të prishin gjëra. Por politizimi ishte absurd. Kur them absurd, absurd. Një fotografi tjetër, kishin hapur pusetën, e kishin lënë, deri kështu, deri në një farë distance, dhe aty bite një makinë, fillun, kështu ky kryetar bashkiet, ky është ajdut, ky është kështu, këto e kanë vjedhur, këto e kanë punuar, si e lënë, do të vrasin njerëz, do të bëjnë kështu, në fakt ata e kishin bërë njerëzit. Kishte rënë diçka, kanë dashur ata vjedhin se kanë vjedhur dot, s'kishte lidhje fare me politikën, për çfarë politiket? Politizimi në mënyrë të menjëhershme, në mënyrë automatike për çdo gjë. Për çdo gjë në mënyrë automatike. Pa lidhje fare me politikën. Pa lidhje fare me qeveriset, pa si gjë. Një gabim njerëzor i cili kthehet më njëherë në politikë. Merë kthesë njëri në mënyrë idiote përplaset për dyqan, kështu i kanë bërë, kështu janë rrugët tona, kështu i ka bërë qeveria jonë, kjo është qeveri grabitse, cila do, edhe ajo që ishte përpara dhe kjo që është tani, politizimi në kulm. Dhe kulmi kulmit ishte kur bje tërmeti dhe një deputeti një force politike thot që Polan Gjunaj e qeveria turke. Deri këtu shkon si them të shi deliri i interpretimit politik edhe të tërmetit. E jashtë zakonshme. Kush është arsyeja? Sigurisht arsyeja është kja ideologizimi për para. Nuk dalin. Si më thënë, shpirti del me vesin. Është formuar ves 25 vjetë që ti interpretojmë ideologikisht, ti shtesim njerëzit në mur ideologikisht, ti klasifikojmë ideologikisht, ti dërmojmë politikisht në përmjet ideologjisë, dhe tashi në pluralizm, në demokraci, këtë gjë nuk mund ta bëjnë ideologjia, më, pa i bën politika. Duam ti shkatrojmë çdo lloj force politike, çdo individ, çdo politikan, çdo lloj pluralizmi, çdo lloj veprimi, duke e lidhur me politikën. Duke interpretuar me politikën, na është bërë ves. Prandaj thash që vesi del me shpirtin, është shprehje popullore, sepse është mësuar ky ves. Sigurisht në 45 vite trashgohen edhe 30 e sa vite, tash se po gati po bëjmë sa vite të diktaturës, edhe në demokraci. Po shkojmë drejt atyre viteve. Dhe sigurisht ky ves në ideologji kthehet në politik dhe patjetër që bën dëme të mëdha edhe në trashëgiminë që i japim, domethënë ju edukojmë brezave që vijnë. Që çdo gjë ta shohin me syrin e politikës, çdo gjë ta shohin me syrin nga herë të një deliri politik të pa kuptim, të pa asnjë lloj kuptimi. Të një gabimi njerëzor i cili kthehet në politik, të një marrëzie njerëzore e cila kthehet në politik. Të një veprimi personal pa asnjë lidhje shoqërore bile, po që kthehet në politik. Është një nga zakonet dhe veset më të këqija që kemi si shoqëri. Edhe kam një përshtypje se do na vazhdoj gjatë. Janë shumë dekada që këto vese na trashgohen. Sipas meje kanë kaluar 3-4 breze, po kalon dhe i pesti, dhe shumë e vështirë që shoqëria të stabilizohet deri në atë pikë sa të ndalet prej momentet mendoj. Ora, çfarë lidhje ka kjo që po them unë ose ky veprim me politikën? Pse duhet të flasim kështu? Pse kjo urrëtie kaq e madhe? Pse duhet lidhur politikisht dhe një kazan plerësh i rrokullisur nga njëri i cili nuk ka sensin e edukatës, po kërkon, e kishte rrokullisur, kërkon të ato kanaqet, sigurisht, është pjesë e shoqërisë edhe këta kanaqe kërkusit, sigurisht, janë degradet shoqërisë, po ja që janë,
Edhe si sigurisht e i kazani i rregullisur ishte pjesë politikës. Normalisht janë gjithë pjesë politikës. Edhe kjo që them unë, pjesë politikës. Për përtërimi politik kaq absurd është pastaj ves. Dhe shpresoj që të vi një ditë mos dalim shpirtin, mos tjep në ves. Thank you.